Në kuadrë të vitit të Skënderbeut është organizuar ekspozita e piktorit Agim Sulej, në të cilën janë shpalosur idetë artistit për figurën e heroit tonë kombëtar, por edhe për emigrimin e shqiptarve. Aktiviteti u mbështet nga Bashkia e Vlorës, e cila ekspozoi punimet e artistit në ambientet e saj. Kryebashkiaku Dritan Leri tha se ekspozita e sotme e piktorit Sulej shndroi Bashkinë e Vlorës në një galeri arti. Atëherë në kuadrë të vitit të Skënderbeut, të sezonit turistik 2018, bashkë me dy nga personalitetet më të mëdhenj të artit Zvonjat, profesorin Stori Anuzit, sigurisht Gimit, që është një nga figurat e larta të artit Zvonjat, që prej shumë vitesh jeton në Itali, organizojmë sot këtë ekspozitë arti, Agim Sulej, me një portret të Skënderbeut, dhe shme shumë vepra artistike. Piktori Vlonjat Agim Sulej, i cili prej vitesh jeton në Itali, falenderoj Bashkinë e Vlorës për ftesën, teksa shtoi se restaurimi i bashkisë i ka dhënë qytetit një bukuri të veçantë. Piktori Sulej shpjegon dhe iden për ndarjen e ekspozitës. Ndahet në dy pjesë, në hyrje ka një prezantim të katër karikaturave që unë kam fituar nëpër konkurime të ndryshme, dhe në sallën lart bën pjesë, tablot në vaj, dedikohen familjes, dedikohen detit të Vlorës, si dhe figurave historike tona, duke filluar nga Gjergj Kastrioti Skënderbeu që u zgjodh dhe si poster i bashkisë për këtë ekspozitë, dhe koka e prerë e një variant tjetër i tablosë Ali Pasha. Ndër të tjera në ekspozitë, një pikturë që u vlerësua së tepërmi është edhe një valixhe e cila lidhet me emigrimin e shqiptarve, vuajtje dhe dëshirën e tyre për t'u larguar. Në këtë event kanë qenë të pranishëm edhe konsul e Italisë në Vlorë, si edhe piktori popullit Nestorio Nuzi.